Rreth 30 fëmijë të lagjes Kroi kuq në Kukës prej 2 ditësh nuk shkojnë në shkollë pasi rrezikojnë jetën duke kaluar çdo ditë taksin rrugor Kukës-Bicaj. Sipas prindërve, fëmijëve u duhet të kalojnë përmes rrugës çdo ditë duke vënë jetën në rrezik për të shkuar në shkollat e qytetit. Prindërit shprehen se nuk do t'i dërgojnë fëmijët në shkollë nëse nuk do t'u sigurohet transport. Problemi është ja, rreth rrotullimit ka të ikin makina, ku do i dalësh përpara? Ka të ikin ki fëmia? Nuk i as me kalun kom as trotuar. Li fëmi, por ne që jemi 300 shtëpia këtu, ka të kalojmë me shkuati. A do ndodhe në një aksident nese, apo vetëm kur ndodhe i aksident edhe do të vinë tu pasaj me hapë trotuari? Kemi thonë do me kalu fëmija, njështë do të kënë trotuar. Dalë këtu se fëmit nuk i qëmë shkollë. Si që shenë edhe vetë rrugën të rreth rrotullimit e kam bloku, s'kemi si i qëmë fëmin, ta shkon që ki fëmin shkollë. Edhe vetë fëmijët u shprehen se kanë frikë të kalojnë rrugën të vetëm, të cilën më të vështirë do ta kenë gjatë stinës së dimrit. Ne nuk kemi as rrugas, shikoni ne vetë, sepse as trotuar, as një gjo nuk kemi. Ne kemi rrezik, sepse kur vinë makinat në shkeli, ne dum të në fusin një autobus, sepse jemi edhe në larkë, e ne kur vinë shpi, është vonë shumë. Rruga? Po, që të ditë. Ne shkojmë se kemi fix që nështë të vinë makinat, nuk jemi trotuar. Vetanis mund të shkojmë, duhet të shkojmë në kam, sepse nuk mundemi. Lagjekroi kuq në Kukës ka rreth 300 banor, të cilëve gjithashtu duhet çdo ditë të kalojnë përmes këtij aksi rrugor duke rrezikuar jetën, pasi mungon një mbikalim apo nënkalim.